Rauf Çanga, një koleg i fushës së lojës dhe mik i afërt në jetën e përditshme të i Pavlo Ndojës, sot momenti i përcjelljes në banesën e fundit. Na erdhi keq që unë mor me vesh për humbjen e Paulinit. Ai arriti kur që puna e sabahit që ndodhi, ishte i lodhun, ai do të më ardhë atje, na i thamë mos hajde se jena në vend tënd, se më kishte dëshirë, por kalunin të mund 3 muaj gati banë që pa vdek sabaj, edhe në jetë edhe Paulini, një portier që nuk i ka ardhë Shkodrës dhe t'i vinë. Unë kam ba një listë shu prej portierave që ish, unë do të Tahirin nuk e kam njofë, se kam kenë shumë i vogël, por mos do të Tahirit kanë ardhë me të nutet, e ba me përmend në për një 24, si kë nuk ka hinë kush në port. Ka kenë një portier që ka pas synin, ka pas trimnin, ka pas egun, ka pas shoqëninë i dashtën, i kanshëm. Kena kalu shumë mirë me dhe, në për hotele, në për razi, me thethë. Ka kenë shumë atë, mirë po, biografia la, po u bon Paulini edhe herë më i mirë, e, pa të fatin e keq, që me të mrapa, si më thanë, ai vazhdoi me trajneri me Vllaznin për disa vite me radhë, derisa e la atëra. Familja atyne kanë hek një, ka ik një djalë i mirë, një burr, short, bab, i kanshëm, i lezetshëm, na vjen keq, se kena kenë moshatare, po unë 2 vjetë që jam me te, edhe na ka heq shumë muhabeti me te. Ai ka kenë një portier trim, e majnë mend në Korçë, ishte thyj këtë gishtin e madh, e në allçi me allçi lujti në Korçë. Imagjinoj edhe që çfarë egot ka pasë për futbollin shkodran. Që tham tjetër, duhet Katër kolosët e futbollit shkodran, Zheka, Rragami, Bizi dhe Smondi janë katër kolosët më të mëdhaj që iken sidomos të atëre mrena 2 vjetëve, si më thonë, se dini ka 2 vjetë që ka ikë, e, janë pa arritshëm, por gjithkush ka, për shembull, kap Zën Rragamin, ka kenë për gjutjet standarde, kap Din Zhega i ajrit, i tokës, me kokë, Sava Bizi, i ka vu ka pak, Paulin Noje nuk i vjen ma Shkodrës. Që me forë ma tepër për të?